Mikel Grabocka është 23 vjeçari nga Korça, I cili ka arritur të vlerësohet me medalje në një konkurs të rinj të zhvilluar në Zvicër, për sa I përket sulmeve kibernetike në internet. Grupi Indonea, lideri të cilit ishte Mikeli, u rendit në vendin e tretë të Geneva Cyber Strategy Challenge. Ky ekip është një sukses I jashtëzakonshëm, ashtu siç është raportuar edhe në median zviceriane 20 Minutes. Shumë vende kanë frikë nga sulmet kibernetike në infrastrukturën e tyre. Për këtë lloj problemi u përballën disa ekipe studentësh nga 9 vende të ndryshme të botës, ku sfida e tyre ishte bazuar mbi një stimul të një krize të madhe kibernetike dhe skuadra duhet të tregonin njohuri multidisiplinore dhe të propozonin rekomandime për organizata vendimarse të nivelit evropian. Unë si studenti I Politeknikut të Zyriut isha pjesë një nga skuadrave që përfaqëson të shkollën tonë në këtë eveniment, gjithashtu kisha në krah 3 antarë të tjerë. Ne u trajnuam nga një grup ish pjesëmarrësish nga shkolla jonë në këtë event dhe ata organizuan gjithçka, qoftë organizimin në skuadra, trajnimet me trajnerët tanë, po gjithashtu dhe me profesionistë të fushave të ndryshme që operojnë këtu në Zvicër. Në kushte normale ky eveniment ndodh në Gjenevë, po duke qenë se jemi në kushtet e pandemisë, ky eveniment ndodhi online. Ne ishim pjesë e një skuadre që përfaqësonte Politeknikun e Zyriut. Eventi në vetvete konsiston në simulimin e një krize të madhe kibernetike në Europë dhe shpeshherë këto kriza prekin infrastrukturën kritike, pra siç mund të jenë në rastin tonë ishte rriti e energjisë elektrike, kështu që kthehen nga një krizë jo vetëm kibernetike, po që mund të cënojë sigurinë e qytetarëve europian, gjithashtu dhe mbarvajtjen e biznesit dhe operimin e normal të sistemeve të tjera që jo dëshmërisht janë kibernetik ose kompjuterik. Grabocka shton se ndjehet I privilegjuar që është vlerësuar nga një juri profesionistësh. Juria dhe pjesëmarrësit ne kishim profesionistë nga çdo fushë, kishim akademik, kishim njerëz nga industria, njerëz nga vendimmarrja dhe nga vende të ndryshme, duke filluar nga Norvegjia, nga Zvicra, nga Franca, nga Anglia, nga pothuajse nga gjithashtu kishim një profesor nga West Pointi, nuk ishte një përfaqësues I skuadrës siç ishte ajo, po ishte një vlerësues. Por në juritë ishin disa grupe jurist dhe skuadrës tonë I rastisi që në dy fazet e para të kishte një përfaqësues të Europolit, I cili ishte pjesë e grupit vlerësimi, dhe në finale kishte gjithashtu një përfaqësues të NATO-s, kështu që unë besoj që këto dy organizata japin fakti që ata vetë vlerësojnë duke dërguar një përfaqësues të tyre, pavarësisht të gjithë profesionistëve të tjerë që nuk mund t'i lëm pas. Besoj që kjo I jep një rëndësi më të madhe eventit dhe na gëzon më tepër që mundem ta sjellim jo ne si skuadër, po gjithë grupi trofeun në ETH dhe ne si skuadra të ndiqnim skuadrën e parë dhe të kapnim të gjithë 5 vendet e para.